dhe partisë vetëvendosja, Kosova është më largë me Shqipërinë se me kryeministrat dhe partitë tjera shqiptare në Kosovë kur ishin pushtet, qoftë në kohën e LDK-s, qoftë në kohën e PDK-s, qoftë në kohën e koalicioneve të tjera me kryeministër Ramusha Redinan e AK-s, çdo rezultat nxjerr që sot Zotis Pahiu, të lutem. Sot Zotis Pahiu, po, gjithë këta lider të subjekteve politikit cilët juve i përmendet, me disë cilin thuj se prej tyre, nuk është se i ka pas raportet më të mira të mundshme, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kujtojmë raportet me ish kryeministrin të tashkreu në Aliancë për Ardhurinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Juve konsideroni që raportet e kryeministrit shqiptar Rama me Kurtin janë më të acarueshme që kanë qenë ndonjëherë me ndonjë lider të Kosovës, këtë po kuptoj? Mendoj që referenca juaj e gabuar. Unë nuk e shikoj krahasim vetëvendosjen me partitë e tjera. Pse? E para punës 16 vite në opozit, partia vetëvendosja ishte ajo që kishte premtimin dhe kontratën me popullin për bashkim me Shqipërinë. Ishte pika kryesore e kësaj partie dhe nuk ishte e partive tjera. Nuk që ase Parti Socialiste, nuk që ase LDK-s. Pra ne një kontrat me popullin ja kërkojmë vetëvendosje sa ajo e premtoj. Nga kontrata me popullin ka lëviz vetëvendosje, ajo partitë tjera, e para. E dyta, armiqësia me Tiranën nuk shifet me kryeministrat. Ne nuk kërkojmë bashkim qeveritar, ne kërkojmë bashkim shqiptar. Dhe vetëvendosja e ka largu nga Shqipëria, jo nga qeveria Kosovën. Sot, nëse bëhet, gjitha ne kemi sondaje që disponojmë, aktivistët e vetëvendosjes, nëse do të shkohet drejt një referendumi, janë në shumicë kundër bashkimit me Shqipërinë. Dhe nuk bëhet fjalë se Edi Rama mund të mbas një javë mund të ikë nga kryeministër. Po, këta janë larguar principit të bashkimit. Dhe e treta, vetëvendosja kandidoi për të rrëzuar pushtetin e Tiranës. Pra dhe këtu është në thelb konflikti i vetëvendosjes dhe Albin Kurtit me Tiranën zyrtare dhe Shqipërinë. Urrëti Albin Kurtit për Tiranën fillon se Shqipëria i mbylli derën Albin Kurtit e nxori me 0.001% të votave, me 300 vota për para 2 vjetësh. Ego dhe ambicia e Albin Kurtit arritën aty sa një muaj që ishte kryeministër, donte të merrte pushtetin dhe në Shqipëri. Çfarë do, si do reagon të Albin Kurtin që ose Edi Rama do fuste Partinë Socialiste në garë dhe ta regjistronte në Kosovë për të garuar për të arzu Albinin nga kryeministër. Pra, ne duhet në bajmë një standard. Jo kur Albini krye një veprim politik pas ka drejt dhe kraut tjetër pas ka drejt. Tani, në princip është krijuar një luft imaginare. Lufta imaginare është si kur Albini po mbron kufit e Kosovës nga një skenar ndërkontar ku Amerika, Anglia, Europa mbështesin Serbinë për ndarjen e Kosovës. Kjo gjëja më qesharake. Nëse Amerika, Anglia dhe, më falë vetëm një sekondë të mbaroj, dhe Europa,